Interesi juaj është tek që instrumenti është jo funksional apo qëndrimi që keni ndaj se më thon instrumenti është jo funksional. Debati është shumë i rëndësishëm. Ky instrumenti nuk zgjidh gjë. Ky instrument krijon një censurë të re. Po, kanë një problem, por nuk e zgjidhin dot me pull të kuqe apo jeshile. Jo. Ky është debat tjetër. Po më duket se problemi është nuk po pranojmë më ka problem tek filma. Jo. Këtë kemi pranuar ne, mos ta ngatë, mos ta ndalë. Debati intelektual duhet të jetë. Po jo kjo formë, jo kjo formë, jo ky mekanizëm, se ky është mekanizëm tipik komunist, komedia prefekti. Po, po më jep debat atë. Po, patjetër. Ajo debat, sa i pëlqesh figurën. Ajo por çudon një person konkret. Ai ka fëmijë, ka ku dëgjon, nipër mbesa, ka të cilët ndjen keq kur e shohin atë, fyen. Po shtrohen, ndjen. Dhe ti mendon që sot Shqipëria atë, ti mendon që ha Shqipëria atë prefekt që dinte 4-5 gjuhë dhe që e kishte Vjenën si Tiranë, Durrës, ti mendon që ha sot Shqipëria? Jo, nuk është kriminale.